Partia e Lirisë mbledhur shtunën në forumin më të lartë, konventon kombëtare që si pas kryetarit Ilir Meta do të ketë ndryshime rënjësore, ku një prej tyre është statuti, nga ku priten të njihen fraksionet. Në garë për kreun e partisë së Lirisë do të jetë vet ai aktuali, Ilir Meta, përball Faik Basha, kryetari i Degës në Kamës, dhe Mirveta Asqeri, e në kuadër të riorganizimit nuk do të ketë kryetar, por president partie, një zëvendës presidente dhe një sekretar i përgjithshëm. Përkatësisht, për postin e zëvendës presidentes është emri Erisa Gjigjës, e cila do të mbajë edhe postin e sekretares politike për qarkun Tiranë, dhe për sekretar të përgjithshëm Tedi Blushi, një herësh edhe sekretar politik i qarkut Korçë. Gjithashtu në konvent do të votohen 18 emrat e kryesisë së re, listë të cilën e kryeson Edmond Haxhinasto, kryetari i Komitetit Drejtues Kombëtar. Më pas vjen Ilir Meta, kryetar, e me radhë zëvendës kryetarët dhe dy nënkryetarët. Konventa e së shtunës është e dyta në një harë kohor 2-vjeçar, pasi më 25 korrik 2022, pas përmbushjes së mandatit kushtetuesi kryetari i shtetit, ish presidenti Ilir Meta u rikthye në LSI, ku pasi u votua si kryetar, ndërroi emrin në Partinë e Lirisë. Në partinë e referendumit.